për të analizuar pra gjithë ndeshjen Jul, një Spanjë pavarësisht se fitoi me atë autogol të Kalafiorit, por e dominoi ndeshjen apo? Është një skuadër që të vën shumë në presion dhe të detyron që ti të gabosh. Pra është një skuadër që nuk të jep mundësinë për të mbajtur topin, të shplodhësh, ti prish kohën e lojës dhe është një skuadër shumë e shpejtë, shumë agresive. Pra ka depërtime që të detyrojnë ty që ti të gabosh. Pra ti je në kundërkohë dhe këto edhe po ta shikosh dhe goli, Kalafiori nuk e ka arritur ta rregulloj pozicionin e trupit, pavarësisht se pati një devijim përpara, por ai besoi që ishte shpejtësia e veprimit të aksionit që e detyroi atë të gabojë. Do doja në fakt të flisja për lojtarin. Kush ishte lojtari më i mirë sipas jush te Spanja? Pavarësisht ata kanë hyrë të gjithë. Pra Williams është një lojtar shumë i mirë. Pra nga ai erdhi dhe goli, sepse ai e ndërtoi atë aksion, por aty ka shumë lojtar të mirë. Pra po të flasësh, ata janë një kompakt shumë i mirë për të prodhuar një futboll që e ka shumë të vështirë çdo skuadër kur përballet me ta, sepse ata luajnë shpejt, shkurt, pra janë shumë të shkathët, shumë të shpejt dhe kanë një mënyrë loje dhe përdorimin e topit e kanë fantastik. Pra kjo i bën ata në kompleks një skuadër shumë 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 të fortë. I kemi parë të gjitha skuadrat deri në këtë moment, disa skuadra dhe me nga dy ndeshje. Sipas jush, kush është skuadra më e mirë e evropiane deri në këtë moment? Por mënyrën e lojës që po praktikon, besoj që është Spanja dhe Gjermania. Po ka një zgjidhje për të Spanjë, gjithmonë flas për ndeshjen tonë. Gjithmonë ka zgjidhje sepse nuk është si mund të luajmë ne ndaj Spanjës? Nuk është e thënë që një skuadër nëse bën një ose dy ndeshje të mira, nuk do të thotë që do bëj 10 ndeshje të mira. Pra mund të ketë çdime në momente dhe këtu mund të jetë fatjon te ndeshja e tretë. Por mund të jetë ndoshta edhe më vonë çdimi. Por dhe kjo besoj që çdo skuadër që do ta ketë fat mund të triumfojë, por ndeshjet nuk shkojnë gjithmonë me fitore, sepse skuadrat mund të marrin masa dhe mund t'i përballojnë sulmet e kësaj skuadre, por ndeshje shkojnë, pastaj janë me barazim, me shtesë, me penalti, pra mund të ketë historira të tjera në një ndeshje futbolli, por ka edhe skuadra që nuk është se Spanja nuk e humb asnjëherë dhe nuk çekulibrohet asnjëherë, pra edhe ajo nga që luan gjithmonë në fazën ofensive, gjithmonë ka ato momente të çekulibrimit, të tranzicionit, që besoj që skuadrat me cilësi të tjera, që janë ata të forta si Gjermania, Franca, por edhe skuadra të tjera, por edhe ne kemi një sulm shumë të shpejtë, mund t'i shfrytëzojmë këto momente. Dhe këto janë momentet që ti duhet t'i shfrytëzosh. Nëse ti nuk i shfrytëzon, atëherë ajo skuadër të dominon dhe të vë përpara. Llogaritë e grupit, Spanja tashmë është kualifikuar për në fazën tjetër me dy fitore në kuadrin e 6 pikëve në vendin e parë në grupin B. Të tre skuadrat e tjera luftojnë duke i bërë këto llogaritë e grupit. Ne duhet vetëm fitore. Ne na duhet vetëm fitoria për të shkuar më tej, por ne kemi objektiv që edhe në qoftë se nuk arrim të kualifikohemi, minimalisht të jemi në vendin e tretë. Pra dhe kjo besoj që ka të bëjë me rezultatin që të ketë rezultatin që të ketë Italia me Kroacinë, në qoftë se Italia e mposh Kroacinë, atëherë ne jemi automatikisht në vendin e tretë. Por ne shpresojmë shumë që të fitojmë në ndeshjen me Spanjën, sepse me të vërtetë kemi një shans për ta luajtur dhe duhet të japim maksimumin. Kjo është e vetmja gjë që nesër, që mbas neshës mos ngeli asnjë gjë pishman. Pra ne kemi dhënë gjithçka për gjithçka dhe në fund fare kundërshtari është Spanja dhe nuk kemi çfarë të bëjmë, por do ta provojmë. Në të tilla raste ju keni qenë futbollist vetë me shumë skuadra, nuk duhet përmend termin tolerim. Jo, por sa më e vështirë është rezultati dhe sa më e vështirë është fitoria për të arritur, aq më i madh është gëzimi. Pra nëse ne arrim të bëjmë një fitore me Spanjë, aq më tepër do jetë një gëzim i pafund. Do jetë historike, një histori. Do jetë historike, jo vetëm për kualifikimin, por edhe që mund një skuadër të madhe. Këto lojtarë dhe kjo kombëtare kanë shansin, nuk kanë asgjë për të humbur, sepse tash gja e kanë arrit atë që duhet bëshin në këtë European për mendimin tim dhe kanë vetëm për të bërë mirë. Nëse do e bëjnë këtë edhe këtë me Spanjën, atëherë ato do shkruan me gërma të arta në histori së Shqipërisë si lojtarët që e kanë çuar këtë skuadër në kualifikim. Do doja të vazhdoj mendimin tim pak më parë, ju keni qenë vetë futbollist me shumë skuadra. Në të tilla raste kur një ekip kualifikohet, pavarësisht se Spanja është skuadër e madhe, mund të ketë një gjysmë tolerimi në kuptimin që
futet një skuadrë e dytë, ruen lojtarët për një ndeshje më të madhe, më të fortë në fazën tjetër. Duke parë një kompeticion të tillë, sepse vetëm një do të ruaj lojtarët. Në kaq pak ditë luan kaq shumë ndeshje, skuadra që ka luajtur dy ndeshje ka nevojë për rikuperim. Për rikuperim, për pushim, për gjëra. Mund të ketë nevojë që të luajë edhe një pjesë, sepse tani tashmë zëvendësohen 5 lojtarë dhe kështu ke mundësi që 5 lojtarë ndoshta ti kesh në lojë dhe 5 tjerë i ke lënë pushim dhe këta 5 i zëvendëson. Pra ka shumë mënyra dhe shumë strategji që mund përdorin një skuadër. Se të famshët biskota e kemi dëgjuar gjithmonë. Por nuk besoj te kjo sepse lojtarët janë profesionistë dhe nuk mendoj kështu. Gjithë kanë ndodhur, relaksi në futboll ndodh, sepse rezultati që do arrin me Shqipërinë është thjesht për statistikë, se nuk ndikon fare në renditjen e Spanjës. Por kjo është për ose mund të jetë një mënyrë tjetër, mënyra e të larguarit të kundërshtarit më të fortë, më fuqishëm. Kjo është një mënyrë që shumë skuadra e përdorin. E përdorin pra. E kam përdorur, e kemi parë që ka ndodhur. Jo vetëm europian, edhe botror, me skandinavët, me një skuadër mendon që më mirë tjetë Shqipëria se sa tjetë Italia në vazhdimsi, por nuk besoj që lojtarët mendojnë kështu. Pra lojtarët janë thjesht profesionistë, ata janë kthyer në makineri, sepse futbolli është kthyer në biznes dhe ata japin maksimumin në çdo sekondë që janë në fushën e lojës. Dhe unë për këtë besoj që ne duhet t'japim maksimumin ton, me të provojmë shanset tona. Pra, ne duhet t'jemi gjithmonë t'japim maksimumin. Se çfarë do bëhet, pastaj është në... Kam dhe një pyetje të fundit, gjithmonë duke lidhur të ndeshja me Spanjën. A është momenti që Silvinho të guxoj pak më shumë? Pasi është një ndeshje, në qofë se duham të arrim atë fitoren e jashtëzakonshme, kualifikimin për mëtej. Nuk e kuptoj se për çfarë do të guxoj, sepse ti shënosh dy gola Kroacisë, ti shënosh gol Italisë, dhe të krijosh aq shumë shanse sa kishte Shqipëria me Kroacinë, do të thotë ky është guxim i madh. Ja për çfarë? Atëherë, unë mendoj unë, është thjesht mendimi im, presion më i madh, jo vetëm të mbrosh rezultatin, ose të mbrosh golin e shënuar, disa lojtarë që të pak të nduket se e meritojnë për të futur që nga minuta e parë, dhe pse jo, disa lojtarë tjerë ka ardhur momenti që nuk duhet të luajnë të pak të në për këtë ndeshje. Pa diskutim që Stafi dhe Silvinho i kanë dhënë mundësin gjithë lojtarëve që janë në formë për të luajnë. Dhe për të përfunduar, më falë, Jul, ndoshta dhe zvëndësimet pak më përpara. Pra, kjo është një diçka që i takon vetëm stafi ta zgjidhi, sepse me të vërtetë që ne nuk e kemi pasur një Asami, Yasir Asami, nuk e kemi pasur një Arber Hoxha këtu. Pra janë gjithë puna dhe djersa dhe ajo studimi që i kanë bërë stafi këtyre lojtarëve që t'jenë pjesë e kombëtares tonë. Dhe ata kanë dhënë rendiment në fushën lojës dhe aktivizimet që ata kanë bërë në fushën lojës kanë dhënë rezultat, pra hyri Laçi, shënoi gol, hyri Gjasula, shënoi gol. Pra këto janë gjitha të analizuara në detaje. E kërkonim që ndeshin e parë. Niveli i FSHF-s dhe i kombëtares është ngritur aq lart saqë çdo gjë analizohet në detaje. Pra ne jemi në pikën tonë më të lartë në momentet që ne po flasim. Ne jemi në pikën tonë më të lartë, pra nuk ka sukses më të madh që mund të ketë arritur Shqipëria deri sot. Pra kjo është reale dhe kjo është fal punës dhe seriozitetit që i është hapur dera çdo njeriu dhe çdo lojtari që të jetë pjesë dhe të japë kontributin e tij për Shqipërinë. Pra, prandaj mendoj që edhe në ndeshjen e ardhshme stafi dhe trajnerët do e bëjnë këtë gjë sepse ata nuk ka njeri më shumë se sa stafi që ta dojë rezultatin. Patjetër, patjetër. Mirë, do të kalojmë në një spot